Natëçka shpjegoi konsiliusi në qendrim drejt një veprimi të përbashkët të paktën si opozit. Kriteret, parimet janë të vlefshme, po doni vendosim një 10 cilësi për presidentin, që ti ketë, do të thënë, që ta njohim më mirë, dim se çfarë do jetë. Cilësitë e presidentit pas sa cilësi, 10 cilësi të komunistëve në një kohë, vendosim 10 cilësi të presidentit se mos na duhet. Ajo që unë mendoj si opozit është absurde nëse ne hyjmë në parlament pa pasur kandidaturë. Hyrja në proces, në seancat parlamentare, pa kandidaturë e opozitës, në raundin tjetër, as më shumë, as më pak, i jep shans justifikimit të një farse të zgjedhjes presidentit të Republikës. Ne i japim vlerë një procesi ku nuk jemi pjesë e procesit, dhe për më tepër e shtymë në raundin e 4 dhe të 5 për t'i dhënë justifikimin mazhorancës për të propozuar kandidatin e vetë dhe për t'a zgjedhur mazhorancë thjesht. Ne si opozitë ose duhet dalim në mënyrë të përbashkët me një kandidat, me 2, me 3, si alternativat propozuara, ose duhet marrim qëndrim për të mos u bërë pjesë e këtij procesi. Sa do të diskutojmë në përgjithësi, ka ardhur koha që të gjitha kriteret, parimet, cilësitë më shirohen të kandidaturat që ne, apo kandidaturat që përcjellim. Dhe nuk kemi kohë më. Dhe për para se të ulim me ju, duhet të ulim me vetes tonë. Dhe në qoftë se kam kuptuar gabim, mendoj që e drejta është çdo deputetit opozitës për të propozuar. Jo vetëm asaj mase që bën 84. Duhet ju kujtoj që në vitin 2002, kandidatura e zotit Mojsiu është propozuar nga zotit Teodor Laço. Një ndjeri Teodor Laço, një burr dhe një politikan shumë i respektuar, edhe pse nuk ishte pjesa që bënde 84. Por ne kur uleshim, uleshim si të barabart me njëri tjetrin për diskutuar, për gjykuar, për të propozuar dhe për të vendosur, pavarësisht se pesha dhe gravitetin atëko ishte i pa diskutuar i Partisë Demokratike. Dhe kam bindjen, dhe po e them që po, kam marrë në respekt të asaj qka ne jemi përpjekur të ndërtojmë deri tani, por nuk kam pse të jem më pjesë në diskutimi me asnjë palë, për sa kohë nuk jemi konkret në proces. Nuk mundet të pranoj që ne të bëhemi pjesë e një procesi ku nuk ka rezultat konkret dhe për më tepër i jep frymë një farse, një procesi anormal që do të bënde të mundur vetëm mazhorancat të zgjidhte në raundin e 4 apo qoftë të 5 një kandidaturë të vetën me 50% plus 1 dhe ne të jemi justifikimi këtij procesi.